Na ka dal kokomelon shqiptar. Qose nuk e njihni një kokomelon, është ai kanali për fëmijë amerikan, nuk e di çfarë është. Tash i kena edhe kokomelon shqiptar. E para, kokomeloni vllaçka jam i posedon 790 milion dollar, që i bjen që ty edhe gati gjysën e Shqipërisë e blin, mas pari ty të blin, tash ta blin shtëpinë edhe ta shet për hekra. Sa po folim domethën për çësën e sene. Kështu që kokomelonit nuk i rruhet fare o lali për ty. Është edhe njëri më duket shoku jota, ku diun çaj ke, kushuria, çaleshin e ke, që bon pikë presi si ç'a bon ti, tavlantin në AliExpress. Kshirja viewsat, e vetëm kshirja viewsat vllo. Unë nuk e di. Ky më ka shpall mu dis, që që ky youtuberi, ku ky pas ka viewsa, aq, sa ko ky shoki jemi ngusht, sa ko e ndisi, kshirja e ndisit viewsat. Para me në ndisi që 3-4 muaj ka në YouTube, edhe po t'kalon ty me viewsa, e ti ishe pi 2000